Kesës. Bëjnë shaka, bëjnë shaka. Jo, që sekond, vëlla. Se çunat janë rras gjithmonë, vëlla, se dhe lufta me burra bëhet. E të kuptu. Edhe, po, gra, fëmijë s'janë prekur. A shkoj më në te tash një qerdhe, në institut, në Tiranë, një qerdhe, kështu si janë dhe më i madh janë 12 vjeç. I rrahim 10 vetën e ti, a burrni? 12 vjeç, 12 vjeç rast gjithë çerdhen, unë çat 12 thotë ti. Po vlla, a një qerdhe pa është ma bet kato, bro. Nuk është, a din. A di kur rrahet një njeri? O, grejt, se po e mi bin, prit. A di kur rrahet një njeri, o grejt, një burr. Që për shembull grejt, sa di kur do të më rrahë Saroni. Që ose delet shan të ofendon, kritikon edhe thotë s'manin për ty edhe mush altine, delet bën edhe si të fortë. Ai e një O kusho, a të bëj pyetje, sa lek do me më rrafi herë këto 2-3 ditë para vitit të ri se na duhet në lek për vit të ri se me rob shtëpi kam ngel trok. Sa lek do? Qa pazari ke? Nuk ke gjë, ti më grejt, nuk je të kuptu se s'ka pazar ftyra. Ore, po mirë mër burr këtë bëje kështu jashtë, thuj vari lesht rrafa Grecën, Ja, dalim nuk ka vari lesh, shok, se kur të rrahet burri më ndjekshin të ma duhet me vesh edhe funin, fustanin, me dalë me fustan live, pa kur të rrahet. Po veç do qaj unë, por do hy live do qaj, them shiko çka kam bë njerëz pa shpirt e kështu. Ja, nuk ka lidhje, a, se mos e frënjë gjanë s'ke, se mos e ba për hajr, për Zotin, Ka marrë lek. Po kusha, do e kishe besu ti për shembull që po të thoja unë Suadën e ka rraf Kozaku ose Giovanna? Nuk e di kush do ta ketë rraf, nëse ka rraf vllai Jo. jem, mos e Nëse unë do të lumtur. thosha, do e kishe besu? Jo, nuk e di më që nuk mund nuk në hyjë nëse kush e ka rraf, më për Zotin e mas mund e çojnë në belani huj në shtëpi, ama për vetin më ka dhimë shumë. Sinqerisht më ka dhimë. Më ka dhimë të burr. Nuk ja baj për herë, se sa femën për të marrë shembull. I plas Zoti sytë e ballit për gjese si ka bo. A e din? Po gjithsesi jam femën. Edhe mu, A kupton? Femna nuk preket me dorë, për Zotin e madh. Sidomos do të me kanë ton bash, kundër kësaj se na kena kalu këtë mirë, e di që më ka ardhur keq, e di që më ka ardhur keq më shumë për videon, veç se postu videos. Por asnjë gjë nuk duhet më të ardhë mirë në atë aspekt. O kush se na jena popull që e kena vujt dhunën në familje. Edhe shyqyr Zotit na largu pak, na ecë më para. A i të kuptu? Edhe duhet me kenë tonë bash kundër dhunës ndaj vi femre. Edhe në mënyrë më kategorike kam pa shaka, jo sa suada, le të jetë një tjetër, një tjetër, një tjetër, cila do. Është një, e kena kalu në një popull që e kena kalu dhunën në familje edhe kena dënu edhe s'do të mendoj mos, s'do të më rikthy, s'do të më bën shembull. S'di ai të kuptu. Por, po. Në herë kush më mbulen kështu këto punë të TikTokut, mër, por ta kam thënë, më Po duket nuk ka lidhje TikToku se për fat keq ke puna e TikTokut e shetan bota atje e di shumë mirë. Po, mër, po, këtu plasin këto, a kupton se këtu të kap sedra, të kap komenti, bëjnë koci me sedër, bëjnë se privat si bën njeri këto, po këtu Ç'a do të thotë sedra? Gjë sekond, se një punë e bën me keq sa më mirë mos e bën hiç. E do kuptu. Unë para se me gjuj diken ose para se me ra dikuj 500 herë mendoj si me e bën, a me e bën, mos me e bën, se del më i keq se mos me pa bën. Se di sa e të kuptu. Po, mër, po. Okay? Tani më falë, si po ta marrë një shembull. Ti më shan mua, po? Po ja fuskop. Tani unë të them ty në telefon, hajde ha në bukë se janë rregullu edhe në bukë të bia, ma keq se mos me të para, nuk ka ndonjë burrni kjo. Pra do të thonë, ka një herë Këto janë, shiko, këto janë më bespremlliqe që më ndodhen në herë, po nuk ka më në ato burra kushet. Gjithë njerëzit çu po rrifen me bespremllik, po rrifet njeri si burra. Jo, o me besprem, me të pretë shoku jeta tjetër, o shok. Po ku ka shoqëri? O shok, unë e përgjigjem, edhe ti përgjigjesh për aksionet tua, do të thonë për moralin tënd personal, që tani unë të pres besë me shokët e tu, mu ma bën zoti halal dhe më jap. Çfarë ke muhabet? Nëse ti arrin me hi mu me më prek. Të shokët e mi është tjetër, po, s'është. Po, mër kusha, po, kjo është kështu e ka ardhur koha, s'ka burrëri sot, s'ka as burrëri, as shok, as Jo, ka për Zotin edhe ka pas, do të ketë sot jetë jeta, por jo, varet me karrin. Varet se se ku se rrenë. Ne tash po folim, ne po folim për shumicën. A ke pa më aty dalin e një të vritet si burrat gjithë? Ke pa ku ka pas më parë vrasje atentat, po dalu mrapa e preu mbes në tavolinë fikse. Ja, okay, okay. Që kjo pjesë jam dakord, ama do të marrësh parasysh sepse sot shteti është shumë i fortë dhe do të me deviju, me evitu dënimin shok, dhe do të me reagu në mënyra të ndryshme. Po. E më dakord edhe çfarë thotë. Ama, do të me thonë të tonë, o krejt, për Zotin e madh me dënu si akt Dhunën e një femre.